Sa ka ndërmën të bësh tani? Fillon. Mund vjen mirë që më pyete, atëherë mbas verës me këto çmajet me pushimet, ajo që kam filluar bëj kopshti filloi në shtator, një vit i ri. Jam duke ajo që dua të bëj Rudina, duke patur edhe një rritje që kam marr tani, dua të merrem me trajnime për prindërit. Të trajnosh prindërit? Të trajnoj prindërit. Pa. Në fillim prindërit që janë aty pjesë e kopshtit, bile dje, jo më larkë se dje, patëm një takim dhe vonë në darkë 7:30 dhe ata erdhen, të gjithë erdhen shumë prindër dhe është një prezantim pra për zhvillimin e fëmijës, se çfarë do të bëjmë si prindër, ku të fokusohemi, sepse jemi të gjithë të ngarkuar. Pa. Jemi në punë për të marrë pra për të siguruar për fëmijët, por nganjëherë nuk na del koha për të marrë me fëmijët. Saktë. Ne sigurojmë që ushqimin e tyre, po ndërkohë, ja, të kërkoj ndjesë se unë dua të ndërveproj, se jam prind. Dhe është ndodh. Unë shkruaj mesazhe. Alana, po. Po, po mama. Mami e bukur? Po. Shumë e bukur. E bukur. Ja. Mendja këtu. Po mami. Aty. Po mami. Ku je ma? Unë jam këtu. Dhe kjo ndodh. Në Londër i thash vetes kur ishim javë që nuk do kap celularin me dorë. Edhe këtu më tha, ishe një mami më e mirë. Ishe një mami më e mirë. Ajo e ndjen që ti je prezente, mund të shkëmbesh. Fëmia e kupton. Kur ti thua dhe jeni ndërkohë jemi këtë. Këtë pikërisht folëm dje në mbrëmje. Pra kjo marrëdhënia që ti kalon me të pa celularin. Sikur të dhe shkurtër të jetë, nuk ka nevojë për gjithë ditën, sigurisht që jo. Ne kemi aq, po je prezente, je duke bërë një këmbim, je duke parë në sy. Në fëmijën e hershme që pas e vëndësueshme, po dhe në adoleshencë tani, po gjatë gjithë jetës. Në këshillimet e tua do jenë vetëm fëmijën e hershme, nuk do vazhdosh në... Për momentin jam për fëmijën e hershme, por me kalimin e kohës dua ti vazhdoj deri në moshën 18 vjeç, pra të kapin dhe pjesën e adoleshencës. Por është e mrekullueshme kjo që po bën. Ne kemi pasur, ajo ka pasur pyetjet e veta në zhvillim dhe unë nuk dija ku të shkoja për të pyesja. Fëmijët kanë pyetje të çuditshme tani. Ne thjesht nuk i dëgjojmë, ose themi edhe se do i kaloj se fëmijë. S'është e vërtet, janë tjera. Dhe vërtet unë nuk di këtë pyes për këtë gjë. Jam këshilluar me psikolog për ta pyesur. Kemi vajtur bashk dhe tani mendoj këtë, nuk e pse dhe trëm fëmijën, ka këshillues të tjerë që ka gjëra, kështu që je duke bërë një që fantastike, ti flete dhe unë po vdes të pyes tani. Po vdes të pyes. Në flasin shumë. Në flasin gjatë, ndoshta. Më pëlqen shumë kjo që ke bërë. Ka nisur? Ke nisur? Atëherë dje thash fillua me këtë ishte më tepër një mbrëmje informative, me informacione që unë dava. Programi i trajnimit nuk ka nisur akoma, sepse ato janë vërtet klasa prindërimi. Pra nuk është thjesht për të marrë informacion, është pra dhe programi më ndihmoi shumë në këtë aspekt që të jetë efektive, që funksionoj, duhet që prindit të ketë një pjesë informacioni, por pjesa kryesore të jetë praktik. Pra është si puna trajner, bravo. Gjithmonë them të gjë, për të qenë të shëndetshëm, për shumë ne të gjithë e dim, duhet të hajë shëndetshëm, duhet të bëj fizikultur. Kjo është çelësi, s'ka tjetër. Po hajtë ta bëjmë, se bëjmë dot. Përpiqemi, pastaj arrim, shkojmë prapë siç kemi qenë përpara. E njëjta gjë dhe me prindërimin, ne mund të dim në kokë shumë, po si bëjmë dot, si t'ja bëjnë atë më seancë, që është shumë e nevojshme pra... Jo me pilula portali, të me thënë, po me mësime reale. Nuk ka... Jo me pilula. Nuk ka një diçka magjike që shkop magjik që tak, jo, do ko, Rudina, dhe do trajnim dhe për ditëshmëri. Bëhen këtë gjëra në Shqipëri, do me thënë, bëhet, në Shqipëri i dilet, të vish në Shqipëri, të këthehesh në këtë vënd, të hapësh dritare, dhe të sjellësh ajrin e atyre dyerve ku ti ke qenë, ti jetosh me vajzat e tua, se ti nuk thjesht po ndërton një gjë dhe po jeton andej, si që bëjnë ca kryetar bashkije që shikojnë, janë kryetar bashkije në një qytet për shumë dhe fëmijet i lënë Tiranë dhe gratë. Jo, jo, ti e gjele Los Angelesin dhe po jeton këtu me fëmijet e tu, po merë këta ajrë, po merë këtë gjë. Komplet dhe po kryonë një gjëtë re, dhe kjo më bëhet në Shqipëri, është e mundshme, jetohet, ndo. Dua të them që po, plotësishë po, po nuk dua t'japë imazhin që është e letë, ka sfida pa fund, nga më të ndryshmet, por që unë jam me këtë që du të ndash më ndje njëherë, duhet t'i bësh logarit, i vëj logarit, edhe shikoje se si duhet t'a jetoj njëtën time. Unë nuk duhet e të me frikë, se ajo që gjithmona në mbanë që të mos marim atë hapë që duam të bëjmë, ose është ajo frika, po sikur, po sikur.
Unë të thash atë historinë pak, ndoshta dhe ajo shpresë që unë kam, ai besim që kam, më jep forcë të kaloj këto frikrat. Dhe ndoshta ajo është çelësi sepse unë nuk di të them, por unë e ndjek këtë gjë që i kam për llogaritë dhe nuk e kam këtë frikën posikur. Mendoj që s'ka posikur, shpia ime është Shqipëria. Shpia ime është Shqipëria. Për aq sa kohë që jam këtu, i do jem plotësisht këtu. Nuk e di çfarë do më sjellë nesërmja, si do shkojë jeta. Dhe sa nuk mund të bëj plane për shkakun që unë tani gjithë jetën, nuk e di se si është, po unë jam këtu, po investoj këtu. Jo, nuk kam shumë lekë, por kam ca ide, që mendoj që njerëzit i duan këto ndryshime. Pra është vetëm investim lekësh, është investim edhe ideve. Dhe unë jam, nuk e di, ata që na shikojnë, nëse kanë këtë lloj ndjenje, eja provoje, eja për një vit, eja për një muaj, shikoje dhe pastaj bëj llogarit. Më ka dhënë kaq shumë kënaqësi biseda me ty sa nuk e ke iden. Faleminderit shumë që më shkrove. Për një gjë shumë të mirë. Unë të përgjigja më një herë. Më një herë. Sa arrita ndjej, me sa duket njerëzit e ndjejnë atë që vlen. Jo të gjithë, po unë arrita ndjej. Unë falenderoj shumë Rudina që më ftove. Ishte vërtet kënaqësi ta ndaja historinë time. Është hera parë në fakt që ndaj në 10 vjet. S'ke folur asnjëherë për këtë. Jo për jetën, kam folur për kopës, më kanë ftuar si specialiste e fëmijëve, por për jetën time, për këto që tash që ndava me ju sot jo asnjëherë. Dhe më vjen mirë për këtë mundësi që pata dhe të falenderoj. Shumë faleminderit. Unë e bëj me kënaqësi. Një fjalë ishte e gjitha. Bashkimi më pyetja, bëra mirë në Londër, ishte kryekamarier nga Tropoja, kryekamarier në restorant italian në Londër, dhe më tha, më jep një mendje, tha, bëra mirë që unë kam bler shtëpi në Laprak, kam investuar paratë mia në Laprak. Unë që si jam këshilltare financiare, unë s'marrë vesh fare nga paratë, i thash, mirë ke bërë, se në shtëpi do kthehen të gjithë një ditë. Se ti tham, duket kam bërë gabim, tha bashkimi, se mbas ato lek duhet i lija të blija diçka në Londër. Ajo fraza, mirë ke bërë, se të gjithë do këthemi një ditë në shtëpi, ishte fraza që nga smoj e Elton. Uroj dhe tjerë prej jush, që më shkruani dhe ndajmë bashkë historitë. Nuk kam qëllim të ndaj histori me paragjykimin të këthemi, të jemi, të rim, fare, unë nuk e kam këtë gjykim. Kuj djetë jetës, unë vetë mund të jetë një ditë. Por unë di që dashuria ime madhe, që e vogël, ka shën kjo. Që në këtë vënd ku jam, ku do qofë shpja ime, gjithë shka për e thmejet jetë në regu. Dhe të kujdesem që të gjithë të kenë të jenë mirë, për te fasadave, për te ngjyrave, për mbajta të jetë e mirë. Dhe i shërbej deri në fund kësaj ide me këto emisione që janë edhe, ky është një prej qëllimeve, të tregoj njerës që ja u bëjnë bukur ditën, ju apin ide, ju ngacmojnë mëndjen, edhe ju bëndë me ndoni, po mërë po, jetohet edhe këtu. Ka dhe këtu njerëz, ka dhe këtu jetë dhe çfarë jetë.